Kemi ardhur te poezia Ylli I vogel. Ky është një mësim shumë I mirë. Pra, Ylli I vogel, lart në qiell, duket por si zjarr në pyll. Si për dheut lart qëndron, xixa xixëllon. Ta lexojmë edhe një herë. Pra, Ylli I vogel, lart në qiell, duket por si zjarr në pyll. Si për dheut lart qëndron, xixa xixëllon. Mirë, këtë do ta bëjmë për gonxhen. Pra, Xhaxhai gonxhes. Gonxha, pra. Do ta bëjmë për ty gonxhe motra e ime, pra gonxha. Mirë, Xhaxhai gonxhes gjevati. Mirë, gonxhe Xhaxhai quhet Selman. Nuk e ka xhevat. Ose Xhaxhain, cilët I përshëndesim, pra Xhaxhain Selman dhe Xhaxhain Ram. Punon në fabrikën e sheqerit. Një ditë Xhaxhi Xhevat mori gonxhen për dorë. Që të dy të nisën për në fabrikë. O gjaku I fabrikës ishte I lartë. Në fabrikë vinin shumë kamion me panxhar. Gonxha pa se sheqeri prodhohet nga lëngu I panxharit. O Xhaxhi, tha gonxha, sa mirë është të prodhosh sheqer. Jo, gonxhe, nuk është mirë të prodhosh sheqer, sepse sheqeri prish dhëmbët. Pra, sa më pak sheqer. Mirë, kem kalu tek mësimi I fundit. Edhe këtë do ta lëm, pra, këtu përfundoj edhe libri I Abetarës. Do ta lëm, pra, ara Abetarë si mësim të veçantë për ta shpjeguar, pra, bashkërisht. Kjo ishte Abetarja e vjetër. Nxorra disa prej mësimeve që edhe ju t'i shihni, me që ndoshta për tani për t'i lexuar dhe nuk e keni librin, atëherë do t'jenë të dobishëm për ju. Mirë, dëgjohemi pra në mësimin tjetër dhe mos për tani pra ta bëni like, sepse kjo do të më rekomandon në YouTube më shumë dhe do të shikohet nga shumë fëmijë të tjerë dhe bëni share